kësaj reforme që të rrisim atraktivitetin e arsimit profesional, i cili i përgjigjet jo vetëm nevojave të tregut, por dhe këtij interesi të shtuar nga vetë nxënësit, të cilët e ka kuptuar që nëpërmjet arsimit profesional ata kalojnë më shpejt në tregun e punës dhe statistikat flasin vetë. Është punësimi shumë i shpejt, është paga mesatare, rreth 20% e gjithë studentëve që mbarojnë këtu kanë paga mbi 900.000 lekë të vjetra, kuptohet. Pra mbi 900.000 lekë paga mujore. Jetë në gjyruve shkollën në qërë vidinë? Në zënë së përqinë në përfundur vidinë e tretë. Se vjetë janë maturantët? Jeni maturantën? Aha. Në dhe një vit edhe këllon me një lek vetë. Jo, këte ka fëmë. Marë që tani që ka një. Jo, po s'men tani se kënjë të kjo, dhe përgjën. Jo, e kanë që partaj një pjesë. Presisht fundjavë. Jo, si pak të me keni, pra keni pak të... Jo të pjotë, apë. Po shpunon partaj, nuk e ka pak të pjotë. Po pra. Një pjesë e këtyre punojnë dhe në fundjavë, për aktivitetet ndryshme që kanë hotele dhe restorantë. Kështu që pagat janë shumë të mira për gjithë sektorin e hotelit turizmi, sidomos dy vitet e fundit. Janë shumë të konsiderueshme. Në fakt ne kemi pasur një numër shumë të gjithë. Të herë disa operatorë në zonën e dërmiu atje. Edhe ata thoshin që s'është më pyetja sa është paga, pyetja është sa është aftësia dhe kapaciteti profesionali atyre që marim, sepse pagat janë absolutisht shumë klarë. Shumë klarë. Kështu që mësoni sa më mirë. Si vjetë në fakt për herë të parë, është futur në kurikula dhe anglishtja teknike për termet e profesionit, përveç anglishtë e përgjithshme, që ka do të thotë që punohet shumë që këto përveç komunikimit në gjuhë shqipe, që është gjuhë antare, të komunikojmë të paktën me një gjuhë të huaj shumë mirë, me termë profesional. Pastaj e shkolla ofron edhe dy gjuhë të huaj të tjera, italisht dhe gjermanisht. Kjo edhe fal projekteve që e kanë mbështetur shkollën, sepse shkolla në 96 në gjermanishtën, gjermanishtën mbështesin se duan ti marrin, po ju dhe jo, keni pas projekte austriake. Ne do të qëndrojmë këtu në Shqipëri. Dhe ndërkohë duhet ta bëni mirë llogarinë përpara se të mendoni për ti. Sepse llogaria nuk bëhet thjesht sa të japin atje, sa të japin këtu, po bëhet sa të ngel atje në fund muaj dhe sa të ngel këtu. Dhe natyrisht me pagat 400.000 lekë, patjetër që atje ngelet më shumë se këtu, po me pagat 900 e 1 milion e 1 milion e ca, kur vjen puna te menager apo te shefa sale apo drejtori hoteli apo pika në shërbim që janë më lart, atëherë duhet bërë llogaria sa janë taksat atje, sa janë taksat tu. Sa është qera e shtëpisë atje, sa të kushton këtu ku rri me prindrit. Sa është transporti atje, sa është tu. Sa janë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore atje, sa janë këtu. Edhe, mos harroni dhe atë dhe që, a ka të njëri atje që ka ko me ullë me pi kafe me ty, apo s'ka, dhe këtu, a bot më betë më mirë tu, apo bot më betë më mirë atje, dhe llogaria në fund del që edhe financiarisht, edhe nga ana e gjendjes së humorit, ka filluar të dali barazim këtu, po të dali dhe më mirë më sa vitesh në turizm këtu mos. E pranojmë edhe vetën, që është më mirë këtu. E shprehim. Këtu bëjës një gjime e Lozana. Po, po, po. Dhe anglishtja e teknike është edhe një një të tjere që në këtë shkolla e Lozanës për që të këtë Fini? Si, jo. Mirë? Mirë. Po shkër shkolla? Mirë. Që vidi një? Dirikalë. Dirikalë, maronë. Ju se kap një të... Projekti dhe rikë. Projekti në shkollë në Lozanë. Po do rikëthejem, se mund bëjnë pas të mesë. Do bëjnë pas të mesë, se do hafën një pas të mesë. Është edhe një dy vjeqarë pas të mesëm, se mund duan të bëjnë menager, rritë e karjerë. Një qarë për publike. Pasi për marë. Që më shtrimuar pasi për marrë. Je këtu, po që profili të ndje kur të që në profil? Në profil në firme më shtrimuar. Jo, profil në klasë të 3 vitë.
të klasë 12, buzhinë, buzhinë. Do nxjerrim shefa me hyje mishlë. Ku në këtë ambient punohet si në një hotel real, domethënë, po me letra kështu, mësojnë veprimtari, sekretaria, si shkruhet një CV, si jepet intervistë për punë, si mbahet llogaria financiare në hotel, ndahen në dy grupe. Është pjesa teorike. Marketing. Tani do shohim edhe kuzhinën, aty ku gatuhet. Si bëhet promovimi i hotelit? Si shënojë tani që prisim atraktivitetin e arsimit profesional, se nevojët e tregut janë disa fish nuk jarta se qëfar më të qëmë me numërin e studentëve. Na që vajtë ishte? Të është biblioteka e shkollës, kemi literaturë artistike, kemi edhe shumë literaturë profesionale, në dispozicion në shkollë dhe vizotëve. Ka një aktivitet që vjetohet, biblioteka. Po si kapacitet këtu jeni plot? Po. Ka 360 studentë, po.